tuzë dhe mund t'ja dilnim, për shkak që sa më shumë gjëra di, o nuk është miraj, ose diçka, ose ashtu, ose ku di gjohë, edhe më mirë të mos dish as i gjohë, dhe të mos e mbash mendje normalet e familja po, sa ajo është gjëja me shenjë dhe më e mirë, po kështu në përgjithsi. E që filozofike mi asë kërëzio është. O sot, të Flori, o të qaketi. Po e më bërë s'po të kap dëtë. S'po të ndjegi dëtë. S'di pse është problem të më kuptoj njerëzit. Jo, nuk është qështje gjusore, qështje koncept. Po, e kam fjallë në gjithë gjë, edhe kështu dialekti, edhe gjusore, edhe kështu... Jo, jo, të kuptoj shumë. Të mënyra se si e kuptoj unë, do shta... Gjimeja të kuptoj në, të thjesht për thotë që... Mua betë shumë i thellë për këtë dorë të mjezit. Do më thëmë, unë jam gjithkohës i shqetsuar se që ndodhë për jashtë, në raport me familjen. Po, e po. Mungesa informacionit, në raport me botën jashtë, edhe është edhe sësh problem, do më thëmë. Minë është mos i dish lajme, që ka ndodhë, ngjarjet sociale, politike, ekonomike. Se ndikohë është, pa tjetër është ndikohë. Po, kjo ishte që a doja të toja. Më ngushlus për shumë nga nga tjetër është fakti që... Fakti që së në lajmërojmë. Për x zjetë, do të gjonët janë në regu, se që ose zdo ishin në regu, do në kishin thonë. Pa, pa. Gjithse cilit. Kështë do kështë në në kështë në madhore. Po të ishte madhore, për shumë, të ishte do kështë e yrë këtu brënda. Po të ishte... Jo. Do kështë një problem me botën jashtë. Pa shifë në mdika me maskë. Do shqetëtojshë. Se që më dhajnë ndjesia i dhe, kështë. I pray for... Ti ishe dhe që më të këtë nëndaj... Tragedi i ne që... Rëse... Fa të gjë që është rëse... Aja më të këtë qenë shumë i lokalizumë, për... Se se ekipët majtën... Zinë, filinë... Po thjesht i dhe, ke për është... Kërë shëf dikë... Qarë ndeshe... Më shfa në evës... Shumë e fortë, për... Shë ritmi ka pasë ajo si finalisht... Që të thotit, dy ekipe... Finale dhe shi... Real Dortmund, ka urda thynë mes Real i Dortmundi. Shumë lartë Real i si ekipe. E di se kur humbiste, se kur ishim të vegjil, vetëm babi u bënte me Real Madridin, shka ku im. Ose me Manchesterin, kur ishte Cristiano Ronaldo aty. Edhe... Kur humbiste, lezrim nga cmoni mua deri sa unë qaja. E kur fitonte, më thoshte babi, ajde festojmë. Për i nata atyre. Me qënë se, nuk e duha Bajerin për shkak që sërë kam qene vogël, sërë kam qene vogël, sot, kur kam qene vogël, ka qenë pëlluante me Manchesterin, edhe ka qenë dhe Wayne Rooney akoma në atë kohë, me Cristiano Ronaldon, edhe fituan. Gjenge e vjetër në këtë. Në këtë sport, e pas këndjek herët. Po, po, kur fillova të rritërsha, pas ta i larse dhe vlezrit. Sa herë fillove të rritërsh? Po, ojmena, po, librat e tu janë në për librari, si t'i gjemë në kur dalim? Po, në librari janë. Ishin dhe këtu, në Panair. Sepse kam një shok që ka një shtyp shkronjë, kështu. Edhe kur ishte në Panair, ka shitur dhe librat mi, nuk e di kush janë... Sa kopje ke print? 500. Për të dy librat? Të njerit. A, të njerit. Se kam dy. Me shku librarie e gjemi, kjo është dhe ku me e gjithë? Kur dalim? Se jam shumë kurios me lexu, për ndaj përthëm. Ose po si gjetëm, do të shkruj një Instagram dhe do më qosh i kopje. Pati. Dhurat. Do të kërku legët, një dhe qikët e i zëmbi lekshën, sa po t'i bërë. Unë shkrimin e bëj se... E kam dhënë ti edhe e bëj për qepë, më pëlqenë shumë të shkruaj. Shumë mirë. Bravo. Ndo njerë kërës që e vogël e kam pasur shkrimin në kështu u lidhë se
për të shprehur atë që kam brenda. Sepse duket që ndonjëherë s'më kupton askush edhe e gjej veten aty. E vura re tani mes. Çudi që se shpreh me poezi. Zakonisht do ndjesi momentale, shprehen poezi. Poezi ti mbaj për vetë. Ndërsa vjet dhe dita do e shkruaj një poezi këtu. A, moj Lano. Edi, javë ne dhe këj njëshe. Nuk shtyve dhe ti e plego është. Po, pra, pëse përshon fejtë se më duvet që shumë shumë e vetëmuar. Nuk shtyve se robat i ke këtu, gjonët, ta gjonë i ke atje. Ose do të bësh jetën këtu dhe ti të shkosh vetëm për të fjetë. Unë është që përfundove. La e shë këtu, shkoja vetëm flija. Po të shi që shpia ka ra qëtësi, se ka ndryshu të gjonë. Po. Nuk është më rëmuja ndarë, më mund të flesh shi qëtë. Po të jaftë e para, ka një qenë plaga. Pse, kush bënd të zhurëm? Po të gjithë nga pak, më nuk... Ka qenë entuziasmi, ka qenë. Entuziasmi, qefit ardhës, muzikë, audio. Ka qenë më shumë bedo. Po, në qeshë më bedo. Unë e dëgjoj, dikës sa të lëvizë, jo nuk di si nuk ju prishet gjumi. Si s'na prishet? Gjumi. Unë e kam problem sa të më zej, po më zhuri përsa e s'ndi. Unë vetëm po që e lodhër shumë, nuk në gjoja si gjoha dhe po u bëzhur ma më e madhe në botë. Jo ma shumë ndje, po u bëzhur më ndje, po. Jo në e një gjë kështu. Ato takat e në vdekje prurëse. Që djenë drejk, ishë në vëshë atë tre goza. Tre goza paralel. Edhe unë si përfundim i vesha, në fundit. Sta bulocja. A ju keni drejtën të ime o veshë, dhe që i bëjmë dhe në këshu, po? Po, po. Drejtë normalisht, së duhet të flej njëri, po. Po, po, po. Ha, nuk e të lida. Rosh. Kush është Debi, Dionisi? Gloria, Dionisi. Kaqë? Kaqë.